Sigurisht që ekipet tashmë e njohin shumë mirë njëra tjetrin, sigurisht edhe trenerat i njohin cilësitë dhe rrezikun e ekipit kundërshtar. Mendoj që peja atun kryesore të saj e ka nga vija e jashtme, nga pozitat e jashtme që është treguar mjaft efikase edhe për tri pikë. Normalisht në koordinim edhe me qendrën Valdo, e her pasere edhe Alban Veseli si lojtar krah qendër, po në disa momente që ka luajtur edhe jashtë. Normalisht mbrojtja e fortë sigurisht do të jetë edhe çelësi i suksesit. Mendoj që në qoftë se Peja arrin ta ndal motorin e skuadrës Ken Brown, i cili shumë mirë koordinohet me lojtar të tjerë, duke filluar me Ajrizin, me Artisin, me Daniels, atëherë mendoj Peja do të dalë fituese në qoftë se arrin ta neutralizojë Ken Brown. Në anën tjetër, Trepça mendoj ka lojtar kualitativ, ka një Drilon Hajriz, i cili është duke u tregu mjaft i suksesshëm, i lojtar i cili personalisht mendoj që mund të luaj mjaft suksesshëm nga pozita 1 deri në 4, dhe më thonë me një mbrojtje të mirë, me një angazhim maksimal të Pejës ndaj, dhe më thonë, duke përkushtu koncentrim më i madh lojtarëve vendor, Art Hajdari, Arjan Çalloku, të cilët mendoj që kanë kryer deri tani detyrat e tyre me mjaft sukses, e në këtë moment edhe për Artin me thonë veç fjalë të mira, sepse është një lojtar i cili për kundër sfidave të ndryshme gjatë karierës ti konkurencës përgjësi, mendoj është në atë kulmin e formës, në kulmin e karierës. Normalisht të gërshetume edhe me lojtar tjerë, Josefin, Tomasin, atëre mendoj që Peja mund dalë sukses. Vitin e kalur kemi parë që këto dy skuadra në gjysmë finale luajtën një ndeshje thriller, që u quajtë, pra duke shkuar dy herë në vazhdime. E pritni që edhe kjo ndeshje mund shkojë në vazhdime, marë parasysh pra që do të ketë një farmyre, një vetë kontrol të dyja skuadrave. Po sigurisht që... Disa avantajt të telë. Sigurisht që kjo e bënë basketbolin matë veçantë, si sport matë veçantë. Normalisht që është loja basketboli deri në sekundat e fundit nuk dihet fitusi, kështu që edhe po që se shkojnë në vazhdime, absolutisht nuk do të ishte ndonjë bafasi, por do të ishte sigurisht edhe e arsyshme që edhe në qoftë se